Po? mesajet, ë, është pare dhe emri juaj. Uhum. Si është kjo histori? Në mëndën, si është e vërteta? Mesaje drejtuar kujt. Me, mesaje drejtuar kujt dhe a ishën këto mesaje që ju keni dërguar për të mbështetur dhe për të orientuar zonjën tabaku në këtë përbalje me zotin veliaj? <gjë> uh, kush është problemi? Unë po kam shkojtur mesaje, po e ndikja, si që thash, uhum. po e ndikja gjatë gjithë kohës, dhe nuk po kuptoja atë që e latë dhe ju përgjusën. Pra faktin që velia i akuzohet për një dokument dhe i fliste për një dokument tjetër. Në publik krioj një kakofoni dhe duke ditur që një nga njerëzit e mardhënive të publike dhe sa da metaj kolega jonë gazetare, ndodhe në salë, i them nuk po e kuptoj këtë duhet së qaruar kjo pikë, se isha nërkot duke bërë dhe lajmin për, për lapës i Tani, e para punës, e Rion Velia e me fotografin e vetë personal atje e përdor që përgjon mesajet e dynjas, po kjo është puna kjo është, dhe, dy njësë e kësaj dynjas me E rion vendje. Dëmë dëmë të diskutojmë këtë uh, historinë e mesajëve, se kanë pasur thon, uh, njërzit mendime nga më të ndryshme, duke si kur, uh, ju, zoti Tela, që kanë dalë në për ato mesajë, po më bështesni Jorita Dabakun në një uh, komision heti morë, ku ka dy palë, është partija demokratike, është pjesa e qeverisë. Pse nuk është kështu? jemi mësuar me këtë të një mua. Këta të joridës më thonë i shërben doktorit. Këtë dy apalët thonë Te, mund të shërben që tjetëri. Ka pasur për si ka mundës janë di bushati që po ndimon pra. bashën, po themi në këtë histori, kur ka qënë kundra pse, bashës. Sepse, sepse prodhohet kë lajmë? Prodhohet për të fsheur lajmin e vërtet. Që sot, në qovë se do kishim një spak, sot do kishte shkuar në sal të vinte prangat e rion velisë. Pse? sepse ka shkelur ligjin, ka dhënë okay në kejnë e ti për 30 vjetë 90 milion euro për një gjë që nuk e ka tagër a i, për e ka tagër këshili bashkjak. Dhe dyta, një shkelje më minore, kjo se kjo 2 vjetë burë këshkon, që gënjeu në komisionin e timor. Që këto dy gjëra të të kuren dhe të zvoglohen, qëfar bëhet, bëhet shërë verbal me atat pëdës, shërë verbal me gazetarët, e kupton, është një soj si fabula e Sali Berishës, unë kam vërë 4 njërez njëse njënarë që e kemi diskutuar këtu, po fajnë e kanë gazetarët se po bëjnë një gru shteti. Pra, janë gjëra që i ka dalë boja.